Të dashur shikues të emisionit prive, erdhëm kështu edhe tek pjesa e fundit për mbrëmjen e sonte. Të patanat e kësaj jave. Kush çfarë ka bërë, që u përmend, ka edhe disa prej atyre që s'kan bërë kur gjo, po duhet me i përmend. E ndjekim bashkë rubrikën e fundit për sonte. Pas shumë projekte vendaras, me Jazz, grupi Kejos po i rikthehet të vjetrës. Ata më në fund u bashkuan për të sjellë një projekt të përbashkët. Kënga e tyre e re po punohet nga Flori Mumajesi, derisa videoklipi i është besuar produksionit Pink Moon Creative. Kujtojmë se kënga e fundit e grupit Kejos ishte hiti Sheqer, e cila shënon një vit nga lansimi. Një tjetër projekt i ri muzikor është në proces të përgatitjes. Dhurata Ahmetaj po punon në një këngë e cila sipas prive do të jetë ndryshe nga projektet që ajo solli deri tani. Kënga është në fazën fillestare dhe videoklipi i saj do të realizohet nga produksioni Room 6. Bone pa mu ishte kënga e fundit me të cilën u paraqit 6 muaj më parë. Na ndajnë vetëm edhe 2 javë nga publikimi i një tjetër projekti muzikor. Është Sabri Fejzullahu, ai i cili po punon në këngën më të re. Me vargje të Fatmir Mujës, muzike orkestrim nga Virusi, kënga titullohet Jam e mirë. Videoklipi i kësaj po xhirohet nga Max Production. Projekti paraprak i Sabriut ishte bashkëpunimi me të birin Ermalin në këngën Nostalgjia. E këngë të re do të ketë edhe për te i kufirit. Kreativiteti dhe motivi nuk po mungon as këngëtarëve nga Shqipëria. Një nga to është Samantha Karavella, e cila momentalisht gjendet në Amerikë. Samantha për prive ka thënë se sapo të kthehet në Tiranë do të nisë xhirimet e këngës së re. Produkti i ardhshëm i saj gjithashtu do të jetë solo. Detajet tjera për krijimin e ri, këngëtarja Karavella ende nuk i ka zbuluar. Ndryshe nga që jemi mësuar të shohim këngëtari Mentor Haziri kësaj radhe po punon për një balad. Muzika e teksti është punuar nga vetë artisti, e po ashtu edhe komponimi i këngës. Ky projekt ende i patitull është incizuar dhe është dërguar të miksohet në studio në Irland. Kënga është një rikthem i këngëtarit në Tiranë, metaforë që nuk e gjen dashurinë me muzikën e njerëzit që ky qytet kishte dikur. Kjo këngë, e cila pritet të jetë e kapshme për publikun, do të realizohet edhe me videoklip. Me njëherë pas emisionit prive, në kanalin YouTube do të lansohet projekti më i ri i reperit Dyton. Kjo këngë, e cila është punuar nga vetë reperi dhe Bini Diaz, është xhiruar nga Max Production. Ndryshe nga projekti i tij i fundit, kënga me titull Pik vjen solo. Ishte kjo tëra që kemi përgatitur për ju miq të dashur të prives, unë Uljo sërish takim, javës që vjen në të njëjtën vend dhe në të njëjtën kohë. Deri atëherë keni kanalin tonë zyrtar në YouTube me Prive e Klan Kosova, gjithashtu keni edhe portalin prive.al, nga i cili informohen shumë njerëz për showbizin shqiptar. Shihemi dhe vikend të këndshëm. Natën e mirë.